E papritur, Heidi dhe Romeo marrin vendimin që duan të largohen nga shtëpia e Big Brother. Një vendim i papritur ka ndodhur brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania 3. Heidi Baci dhe Romeo Veshaj kanë vendosur të lënë shtëpinë pas situatës të krijuar në suite. Teksa po konsumonin darkën në gjendje të rënduar emocionale. Romeo i ka propozuar Heidit të lënë shtëpinë dhe ajo ka pranuar. Më pas janë drejtuar për në dhomën e Rafimit për të bërë kërkesën. Ju njohim me pjesën e shkurtër të dialogut ekskluzivisht në Publialp. Heidi, a dëshiron të dalësh? Romeo, vallaj po. Heidi, atëherë dalim. Romeo, shkojmë në dhomën e Rafimit dhe zhdukemi. Heidi, do me dalë? Romeo, po. Atëherë le të dalim.